Të gjithë bashkë hyjmë këtë betejë të pabarabartë me programin më të mirë të hartuar në historinë e këtyre 30 viteve. Fryt dhe prodhim i ekspertëve më të aftë të vendit dhe bashkëpunimit me institutet dhe institucionet prestigjioze të perëndimit. Fryt i viteve të punës bazuar mbi studimet të gjendjes reale që e kemi prekur bashkë, shtëpi më shtëpi, qytet më qytet, fshat më fshat, si përmarje me gjitha grupet e interesit në bashkëpunim të thellë dhe të hapur me çdo grup shoqëror, me të papunët, me fermerët, me sipërmarrjen e vogël, me sipërmarrjen e mëdhej, me prodhuesit, me eksportuesit, me mjekët dhe personelin shëndetësor, me arsimtarët, pedagogët dhe studentët, artistët dhe intelektualët, elitën e mendjes dhe shpirtit të këtij vendi, me personat me aftësi të kufizuara, me të përndjekurit politik dhe shoqatat e pronarëve që u bashkuan për herë të parë ndër vite me përfaqësuesit e tyre në selinë e Partisë Demokratike përmes dhe përreth programit tonë. Një program i detajuar, me angazhime konkrete për çdo sektor të shoqërisë, që vendosi gishtin tek plagët e shumta të vendit, që ofronte zgjidhje për të çliruar potencialin e çdo shqiptari, që çlironte dhe zhvillonte potencialin e Shqipërisë të ndrydhur, të mpakur, të boshatisur, të ngecur në vend numëron në 8 vite nga një fatkeqësi kombëtare që i thot vetes qeveri. Një program që ka në qendër familjen shqiptare, si shtylla politikave tona. Një program që synon forcimin e shtresës mesme si motori i zhvillimit dhe transformimit të shoqërisë, sepse një shtresë mesme fort është garante e stabilitetit ekonomik dhe demokracisë në vend. Të vetëdijshëm që shqiptarët meritojnë një politikë që punon për ta dhe jo për vete, ne qëndruam pranë njerëzve në nevojë, pranë të papunëve, pranë familjeve shqiptare, pranë studentëve dhe të rinjve shqiptarë, pranë sipërmarrësve të ndershëm dhe fermerëve, pranë gazetarëve që luftojnë përditë për të vërtetën dhe artistëve dhe intelektualëve që bëjnë betejat e tyre për gjallimin e jetës kombit. Ne nuk lejuam që mjegulla hileqare propagandës kundër kësaj lufte të drejtë na largonte nga njerëzit dhe vështirësitë e tyre, të vogla e të mëdha. Shqiptarët sot e dinë se problemet që ata hasin në punësim, arsimim, shëndetësi, biznes e kudo tjetër, burojnë aty ku e ka gjenezën lufta jonë me regjimin. Te demokracia që shkatërohet, tek zgjedhjet që vijnë, tek drejtësia që shkelet. Dhe pa u fituar kjo luftë për çdo shqiptar, të majt apo të djathtë, atëherë çdo zgjedhje lirë në jetën e çdo shqiptari, çdo përpjekje gjithë secilit prej tyre për punësim, për arsimim dhe për një jetë më të mirë, do të jetë e pamundur. Ne kemi bërë këtë çdo ças dhe në çdo rrethan. Kemi ngritur zërin me forcë kundër dhunimit dhe burgosjes njerëzve të pafajshëm, kundër shkatërimit dhe cënimit pronës qytetarëve, kundër dhunës pushtetit ndaj qytetarëve, kundër shantazhit tatimorëve dhe qeveritarëve ndaj bizneseve në një shtet që ua merr frymën dhe i lë pa mbështetje, pa dinjitet, pa të ardhmë. Ne kemi protestuar, ne kemi organizuar me qindra protesta në mbrojtje të çdo gjëje të shtrenjtë për qytetarët e këtij vendi me ambicie europiane, kundër padrejtësive të panumërta të kryera ndaj shqiptarëve, kundër dhunimit sistematik të së drejtës parësore mbi cilin ngrihet një demokraci, atë të votës lirë. Kemi treguar përmes tyre jo thjesht mos pajtimin ton, forcën ton, por dhe gatishmërinë për të sakrifikuar gjithçka në emër të një interesi më të madh, në emër të një politike që buron nga njerëzit dhe për njerëzit dhe jo nga krimi dhe për krimin. Ne hym këtë betejë të bashkuar vetëm me forcën ton morale dhe besimin në vlerat dhe idetë tona. Pas i pushtet, vetëm me pushtetin që buronte dhe buron nga vullneti i lirë i secilit prej nesh për t'i dhënë Shqipërisë një alternativë më të mirë, jo për interesin ton, jo për karriket tona, por në shërbim të qytetarëve që besojnë siç besuan tek ndryshimi dhe e duan atë. Përkundër makinerisë gjigande me cilën u masakrua vota dhe u godit në zemër demokracia, qytetarët na besuan. Qytetarët ju besuan. Ky besim lindi dhe u faktua në betejat që ne kemi bërë së bashku në shërbim të interesit publik, në shërbim të njerëzve, në shërbim të Shqipërisë.
sepse pavarësisht propagandës dhe anti-opozitarizmit malinj, të financuar nga parat që u vjedhën shqiptarëve, betejat tona ndër vite kanë qenë beteja të drejta. Ne kemi qenë dhe jemi zëri i qytetarëve shqiptarë. Prandaj edhe koha na ka dhënë të drejtë. Sepse jemi ne ata që denoncuam dhe luftuam projektin e shëndrimit të Shqipërisë në Kolumbinë e Europës. Ishin denoncimet tona që nxorën cullak projektin politik të regjimit Edi Ramës për të kanabizuar vendin. Tani, gjithë bota e di se bashkëpunëtori i tij më i afërt ishte zbatuesi kësaj strategjie kriminale që kriminalizoi policinë, tradhtoi punojës të ndershëm të policisë duke gjunjëzuar shtetin përballë krimit, kriminalizoi ekonominë duke e kthyer atë në një lavatriçe gjigande për paratë të drogës që dëmton konkurrencën dhe sipërmarrjen e lirë. Futën mijëra të rinj në rrugën e krimit, si e vetmja zgjidhje për punësimin që erdhi nga ky regjim, duke shtuar plagët familjare dhe shoqërore prej jetëve që shkatron dhe shuan përdorimi dhe trafikimi i narkotikëve. Po ashtu përmes avionëve që shiteshin si mushkonja dhe radarëve që fikeshin sipas shukut paras kriminale, vran garën e ndershme politike me milionat e eurove të drogës që hidhen në çdo fushatë si garanci për të mbjellë përsëri e përsëri me bekimin e ortakëve që krimi ka në pushtet. Jemi ne që luftuam dhe luftojmë kundër kriminalizimit politikës dhe sfidës që krimi organizuar po i bën çdo vlerë të shoqërisë tonë me bekimin dhe ortakrinë e Edi Ramës. Sepse ne nuk mund pranojmë kurr që institucionet publike të përqafojnë një model që askush nuk do ta pranonte për familjen dhe fëmijët e vet. Ne nuk e veshim kriminalin me kostum për ta futur në parlament dhe në bashki. Ne kemi luftuar dhe luftojmë që institucionet e shqiptarëve të jenë të lira nga ndikimi i krimit dhe në shërbim qytetarëve. Ne e dim fare mirë që kur ky tumor përhapet në indet e një partie politike, metastazet e tij kapin gjithë shtetin deri në atë pikë sa sot është e qartë për të gjithë, pa përjashtim, se pushteti rrëmbyer me masakrën zgjedhore nuk i takon qytetarëve, as socialistëve, por ortakëve të Edi Ramës që blen vota, shantazhuan, dhunuan dhe në këmbim marrin kontrollin mbi ato institucione që i shërbejnë më mirë pasurimit dhe interesave të tyre kriminale. Jemi ne që kemi denoncuar ditë për ditë korrupsionin marramendës të regjimit, i cili duke përfituar nga vakumi i drejtësisë e çoi Shqipërinë në një tatpjet frikshme, duke renditur të parën në Europë për korrupsion dhe të dytën në botë për rrëshfetin që shëbëtorët dhe ortakët e Ramës u rrëmbejnë qytetarëve dhe sipërmarrjeve. Miliarda euro dëme ekonomike, të paktën 7 sipas raporteve të kontrollit lartë shtetit, që mund të ishin përdorur për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për fëmijët tanë, shkuan në xhepat e regjimit Ramadoshi. Nga dhënat e Bankës Botërore dhe Berzh, rrëshfeti që ky regjim merr ju kushton bizneseve shqiptare 550 milion euro në vit ose 1.5 milion euro në ditë, një shumë tre fish më e lartë se ajo që raportohej në 2013. Para që mund shkoni për shkolla, spitale, rrugë, paga më të mira për mësues dhe mjek, pensione më të dinjitetshme për të moshuarit tanë që meritojnë një pleqëri të bardhë. Larg faturave të kripura, të dritave të ujit, larg ankthit për ilaçet që nuk mund përballojnë dhe tryezës që bëhet për herë më e zbrazur, për herë e më e varfër. Këto para nuk shkojnë tek ata që kanë nevojë, tek ata që paguajnë taksa për të marrë mbrapsht shërbimet që meritojnë, por rrëmbehen si haraç korrupsioni nga kjo pakicë të babzitulish që sillet njësoj si pushtues në një tokë të huaj, të gatshëm ta djegë atë përpara se t'ia dorëzojë të Zotëve. Jemi ne që kemi luftuar kundër PPP-ve korruptive si ato që kanë shkallmuar buxhetin e shëndetësisë, kundër ligjeve antikushtetuese si ai i teatrit, kundër koncesioneve që kanë shkatruar financat publike, kundër rrugëve të Florinta me 20 milion euro kilometri, që kanë pasuruar oligarkët dhe ortakët e Ramës, ndërsa kanë varfruar më shumë se gjysmën e shqiptarëve që jeton me më pak se 5 dollar në ditë, që e kanë çuar borxhin publik në rekorde negative të panjohura ndonjëherë,
si një bombë me sahat me cilën po hedhin në erë trashëgimin e brezave të ardhshme në një Shqipëri që po plaket në goditjet shpopulluese të regjimit, të cilit nuk i bëjnë sy dritë për te pushtetit të tij për të vjedhur. Sot këto projekte njihen botërisht si gropa thithse për paratë të shqiptarëve dhe dëmet për shqiptarët janë të shumanshme. I tillë është rasti i inceneratorëve dhe katastrofës mjedisore që po nxitet anëmban Shqipërisë. Kemi kërkuar hetimin e tyre që prej kohës së prokurores përgjithshme të përkohshme të paralizuar të përgjumur. Sot përsëri jemi ne që kërkojmë nga SPAK hetimin dhe ndëshkimin atyre që kanë ngritur këtë skem mafioze e cila glabron taksat e shqiptarve dhe shkatron shëndetin e tyre. E bëjmë këtë edhe në kushtet e censurës dhe dezinformimit më të sofistikuar dhe të shtrenjtë paguar që kyçgojnë në shumë medjave kur denoncon opozita, ndërsa paratet dalë nga këta përbinqa korruptiv përdoren për të sulmuar Partinë Demokratike. Duke gënyer për ne dhe duke gënyer çdo ditë për hesap të regjimit. E bëjmë këtë sepse ne e dim se e keqja sundon pa drejtësisht dhe ne nuk kemi detyrë tjetër përveç se të përballemi me të. Ky është misioni ynë, ky ka qenë misioni ynë që nga dita parë e ekzistencës tonë. Kjo e keqje sikur pohohet në raportet ndryshme ndërkombëtare, siç e ndjen çdo qytetar në përditshmërinë e tij ka marrë trajtat e një shteti të kapur nga krimi dhe korrupsioni. Një shtet në duart e një pakice që punon kundër interesave të shumicës shqiptarëve. Ligjet bëhen me porositë klientëve të regjimit. Prona private grabitet dhe shkatërrohet. Pasuritë natyrore plaçkitet. Prona publike vidhet në shkelje të çdo norme dhe përfituesit fshihen në parajsa fiskale, si në rastin e mega aferës së portit Durrësit, konturet e cilës vetëm sapo nisin të përvijohen. Të drejtat shkelen, liritë mohohen, taksat e qytetarëve vidhen, ekonomia asfiksohet nga korrupsioni kudo gjendur, institucionet publike vendosen shërbim të interesave të errta, klienteliste dhe kriminale, procesi zgjedhor goditet deri në zgjesim për të mbajtur fasadën e një normaliteti fiktiv të një demokracie që nuk është më. Kapja e shtetit ka plagosur rënd sistemin politik. Ka shkatruar ekonominë, ka dëmtuar rënd shoqërinë. Kjo është arsyeja pse njerëzit janë kaq të dëshpëruar për gjendjen e vendit tonë. Shqiptarët e dinë që nuk mund të jenë të lirë në një shtet të kapur. Sepse kur pushteti punon për interesat e pakicës, kur pushteti përdoren për të mbrojtur interesat e pakicës dhe pasuritë kombëtare përdoren për të nginjur oreksit e pakicës, atëherë shumica përjashtohet dhe humbet çdo kontroll mbi qeverisjen, çdo shpresë për një të ardhme të mirë. Nuk ka pse të jetë kështu, nuk duhet të jetë kështu dhe nuk do të pranojmë kurrë që të vazhdojë kështu.